teksa lëvizte me biciklet preng dhe gjona i banori qytetit të Lezhës u kafshua nga një qen endacak. Incidenti ndolli mëngjesin e së mërkurës në vendin e quajtur rruga e Kalmetit dhe i moshuari mori fraktura në këmbë dhe ju drejtua me njëherë urgjensës së spitalit. Kjo është hera dytë brenda një kohë të shkurtër që ky qytetar sulmohet dhe kafshohet nga qen tendacak. Preng det Gjona i tregon friken e tij të vazhdueshme ndaj qenve, por thot se ata ushqehen nga lokalet dhe ndaj qëndrojnë pranë tyre. Ajo është problematike e përditshme, mua më dalin për ditë përpara. Ai kam frikun, nuk e di, po ndoshta të qirve suturën, po mua është një qen i bardh. Kur mora malorin kë rruga Kalmete, pa ke klupi ulën atë, rahat. Më shikoj, kur erdhëm më rao, këtu më malore kam që me bishilje për dorë, unë ke u dha Kalmetit. Edhe më kapi, më gjithë më rao makinë, më kapi dhe hiku dhe reshi, me shash. E pa, problematika është, janë shenë për ditë to, tu janë shenë për ditë. Mu po, më kanë harë dhe i herë, i dhe i ditë, po farik të ashtë shenë janë ato, farik i kamën. Po nuk kam shku me nga smua ta unë. Jo në një dhenë rejnë që në afer klupë, i ushqenjë në të klupë, diku i ushqenjë, ato e sa rejnë atë, ato i ushqenjë. Këtë labidojës kënë rbevë, të herë në parku më kanë harë, që atë, i të tu njëri busë, nja 40 qenë, më thonë që i kanë pru për i kukësit. Qendën ndacak janë një shqetësim në Lezhë për të cilën është dërguar edhe ankesë në bashki, por nuk është gjetur zgjidhje. Qytetarët shprehen të shqetësuar për situatën e krijuar dhe kërkojnë që të merren masa të menjëhershme. Problemi janë bërë se dy ankesa kanë bërë në bashkinë e Lezhës të institucionit që i takon për më mbarë me qendë, dhe mënyrë absolute edhe në shtëpi tonë nuk mund hym për qendëve. Plus që ndot ambientin gjithë qytetit edhe aty ku hi unë, i është bërë prezent dysa herë, kanë ardhë ata pjesa e, dhe më thonë që merën me këtë punë, me punë dhe qenëve janë veterinerë, kanë ardhë kanë bëjë takim fizik me mu edhe absolutisht asë i dhe masë nuk është marë. Në bashkinë e Lezhës thonë se janë marrë disa nisma dhe janë bërë ndërhyrje për trajtimin e qenëve endacak, por ky problem nuk zgjidhet pasi ata sidhen dhe hidhen në Lezhë nga zona të tjera, gjë për të cilën është e nevojshme të identifikohen dhe penalizohen personat përgjegjës.